Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Vjehrra i cudit të gjithë, dhuron veshkën për nusen, e kam si vajzën time. 44 vjeçarja Debora priste prej disa kohësh në Padova të Italisë mundësinë për transplantin e veshkës. Vjehrra saj Annalisa i shpëtoi jetën duke u bashkuar programit të shkëmbimit të quajtur DEC. Praktikisht, veshka e gruas shkoi tek një pacient tjetër në listën e pritjes edhe nuses 44 vjeçare ju vendos një veshkë që përputhet me organizmin e saj. Dhe nuses 44 vjeçare ju vendos një veshkë që përputhet me organizmin e saj. Ajo më do si të më kishte vajzën e saj, ka shkruar Debora në rrjetet sociale, duke rrëfyer gjestin prekës së nënës së bashkëshortit të saj, e cila quhet Annalisa. Një donacion i papritur që Annalisa zgjodhi ta bënte pa hezituar. Kështu pas disa ndërhyrjeve të tjera dhe pas analizave të shumta që prej vitit 2018, fal programit DEC, Debora mori një veshkë nga një dhurues i cili kishte ndërruar jetë edhe në të njëjtën kohë, veshka e dhuruar nga Vjehrra saj i shkoi dikujt tjetër. Fillimisht nuk doja ta pranoja, por Vjehrra ime nuk kishte dyshime, duke krenare si ku po ndihmonte dy njerëz në vend të njërit, thot gruaja. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.